Për herë të parë, Shqipëria i del në krah Kosovës zyrtarisht pas shumë kohësh për plasje dhe indiferencë. Shqipëria nuk mbështet deklaratën e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi. Sipas Tiranës zyrtare, qëndrimet e përfaqësuesit të lartë të Unionit, Jose Borrell, nuk janë të përshtatshme për situatën dhe nuk duhet të bëhet përgjegjëse Kosova. Për Shqipërinë, kjo deklaratë nuk reflekton ngjarjet e fundit në veri dhe pritet qëndrimi i ri nga BE për sulmin në Banjsk. Ndërkohë sot nga Italia aty ku ndodhet për vizitë zyrtare, kryeministri Edi Rama ka dalë në konferencë për shtyp krah numrit 2 të qeverisë italiane Antonio Tajani. Rama deklaroi mbështetjen për Kosovën dhe u shpreh kundër deklaratës së Josep Borrell. Rama thotë se linja e Shqipërisë është 100% me Bashkimin Evropian, por shton se ky është momenti për të dënuar me zë të lartë atë që ka ndodhur në veriun e Kosovës. Madje Rama i kërkon Brukselit të dënojë Serbinë për atë që ndodhi në veri më 24 shtator. Por cila është arsyeja e dredhjes së Ramës 180 gradë? Sigurisht në shërbim të interesave dhe llogarive personale politike, me spon të herë pas hershëm në Beograd. Ndërsa numri 2 i qeverisë italiane kërkoi rikthimin e palëve në dialog si e vetmja zgjidhje, duke treguar se ka kontaktuar veçmas si me Albin Kurtin dhe me Aleksandr Vučićin pas ngjarjeve të veriut. E në fund kryeministri Edi Rama e kishte edhe një kunj për Greqinë, kur tha se Italia është avokati më i madh i Shqipërisë. Qeveria e Kosovës umblos sot dhe nisi punimet me një minut heshtje në nderim të policit të rënë në krye të detyrës Afrim Bunjaku. Qeveria Kurti vendosi akordimin e shumës 50.000 euro në ndim të familjes së dëshmorit të Adheut. Në fjallën e ti, kryeministri Kurti denoncoi se qëllimi asaj që ndodhi në veri ishte skenar për gjakderdhje në Kosovë. Sipas Kurtit, arsenali armëve që u sekuestrua në manastir nga grupi terroristëve serb ka shifrën e 5 milion eurove. Kurti shpreh nevojën e çlirimit të serbëve të Kosovës nga tutelat e Beogradit, të dielën u cënua sovraniteti shtetëror, integriteti territorial dhe siguria kombëtare. Po atë ditë është dëshmuar rreziku i qëllimit, potenciali dhe gatishmëria e grupeve terroriste që kemi luftuar për më shumë se 2 vjet e gjysmë, mbi 5 milion euro dhe sasitë mjaftueshme për një grup prej qindra luftëtarëve është dëshmuar skenari për gjakderdhje në Kosovë. U përfshin individ të sankcionuar nga SBA-të Mbretëria e Bashkuar për aktivitete kriminale. Ata janë në kërkim në Kosovë për vepra penale. Ata shfaqen në krah për krah në një tryezë në Rashke, Beograd me presidentin e Serbisë Vučić dhe duke paralajmëruar rolin e drejtë për drejtë të shtetit serb në mes, deklaroi Kurti. Ndërkohë sot ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla vijoi denoncimet për të demaskuar terroristët serb të 24 shtatorit. Zveçla publikon foton e njërit prej të vrarëve dhe thotë se është truproja i shefit të inteligjencës serbe Aleksandar Vulin, Bojan Mijailović. Ndërkohë, ministri i jashtëm serb Ivica Dačić përgënjeshtron autoritetet e Kosovës për denoncimin me fakte se Milan Radojčić ndodhej brenda manastirit të dielën e sulmit dhe udhëhiqte grupin terrorist. Dačić thotë se ajo foto e publikuar e tij në manastir është e vjetër. Më parë opozita e Kosovës e gjente armikun te qeveria dhe Albin Kurti, por pas sulmit të 24 shtatorit nuk është ndjerë më, me sa duket e ka kuptuar të vërtetën dhe anën e kujt duhet mbaj në këtë histori të gjithditur, të paktën kështu shpresojmë. Sot presidentja e Kosovës mblodhi në një takim krerët të opozitarë të vendit për të biseduar mbi situatën e fundit, mbi atë që ndodhi në veri të dielën. Pas takimit me presidenten, kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, ai që deri dje kërkonte dorëheqjen e Albin Kurtit për qasjen ndaj Serbisë, deklaron se Kosova në këtë moment ka nevojë më shumë se kurrë për aleatët e saj, pasi kërcënohet siguria e vendit. Kemi nevojë për aleatët, kemi nevojë për aleatët e sigurisë. Vetëm imagjinoni sikur atë ditë aty të mos ishte KFOR dhe ushtarët amerikanë. Kini parasysh se çdo qytetar i Kosovës që kryen shërbimin ndaj Adheut e ka për detyrë, por është për ne mjaft e mirëseardhur që kemi KFOR-in aty dhe Euleksin. Duhet që politikisht ta ndihmojmë këtë bashkëpunim. Pra duhet jetë bashkëpunimi politik mes institucioneve të Kosovës dhe aleatëve tanë, thot Haradinaj. Zgjerohen për masat e skandalit serb me qasjen ndaj sulmit terrorist në veri të Kosovës 3 ditë më parë. Serbia jo vetëm nderoi viktima terrorist me 3 ditë zije kombëtare, por ka mbajtur edhe homazhe ku krerë shteti janë përkullur para terroristëve të vrarë. Mes personaliteteve të pranishëm në nderime ndaj tyre ishin krerët e listës serbe Goran Rakić dhe Igor Simić. Qytetarët serb vendosën foto të tyre dhe i nderuan me trënda fila e qirinj. Goran Rakić ka puthur fotografinë një prej terroristëve të vrarë dhe është përkullur para tij. Plani serb për krijimin e një ushtrie që të funksionojë si krah i armatosur i listës serbe është djegur në fillim të saj. Para pak kohësh, siç e ka paralajmëruar pamfleti i shërbimeve perëndimore, dinin gjithçka për një skenar destabilizues që po përgatitej nga shërbimi sekret serb. Madje pikërisht për këtë është ndëshkuar nga SBA-ja dhe shefi i BIA serbe Aleksandar Vulin, që është as më shumë as më pak, por njeriu më i afërt i Aleksandar Vučićit në kupolën e lartë serbe.
Fakti është se edhe Vučić e ka ditur që shërbimi sekret amerikan dhe ai gjerman dinin gjithçka. Në një mbledhje të Këshillit të Lartë të Sigurisë, Vučić ka pranuar se amerikanët i përgjojnë edhe në dhomën e gjumit armët për grupin terroristik ka tërhequr vet Radojčić, nënkryetari listës serbe një muaj më parë në një depo të Bijas që është pozicionuar 5 kilometra afër kufirit me Kosovën. Sipas planit fillestar ishte menduar që trazira të niste në Leposavić, ku dhe shpresohej një reagimi popullsis pas të cilës do të fshiheshin njerëzit e armatosur. Sipas skenarit është planifikuar që KFOR do të futej për të kontrolluar veriun e Kosovës, duke larguar praninë e policisë. Kur kjo nuk ka ndodhur, urdhri operativ është dhënë fundjavën e shkuar me anë të një radiogrami të Aleksandr Vulinit, radiogram që është siguruar dhe çkoduar nga shërbimi gjerman. Radiogrami thoshte se duhej të nxirrej policia e Kosovës nga kazermat e më pas të digjeshin stacionet në Zveçan dhe Leposavić. Këtë qëllim ka pasur edhe prita që çoi në vrasjen e policisë të Kosovës Afrim Bunjaku, por pikërisht këtu ka ndodhur prishja e skenarëve pasi të gjitha lëvizjet e grupit armatosur janë ndjekur me pamje satelitore. Siç mësohet, presidenti serb është ndjerë i tradhtuar edhe nga Kisha Ortodokse, e cila që në momentet e para me deklaratë zyrtare është denoncuar nga grupi armatosur, madje ka deklaruar se është marr peng. Pas djegjes së skenarit, Vučić ka urdhëruar mediat proti që të elaborojnë idenë se nuk do të ketë një përgjigje të ashpër, por vetëm veprimet diplomatike. Kodi penal nuk lejon pa prekshmëri, ndërsa antikrimi dhe SPAK nuk po e prekin Shkëlzem Berishën, megjithse ka kallëzime e prova për 4 akuzat të rënda korrupsioni, njëra me pasoj vrasjen e 26 njerëzve dhe prej 2 vitesh e gjysmë personon grata nga SHBA. Megjithse Shkëlzem Berisha e ka detyrim deklarimin pasuror, si djali i shkryeministrit, çuditërisht, SPAK nuk po e pyet për pasuritë e dyshuara me burim të ardhurat nga Gërdeci edhe shpenzimet e shumta që ka bërë për të fshehur gjurmët e lidhjes me atë krim. Është bërë ditur që Shkëlzem Berisha pagoi 830.000 dollar shpenzime avokatësh, ekspertësh përkthyesish dhe tarifa zyrtare gjyqësore për proceset në dy shkallët e gjykimit në Florida e në gjykatën supreme të SHBA-ve, por SPAK që e ka denoncimin publik të gazetarit amerikan dhe faturat e shpenzimeve për gjyqin e Gërdecit në SHBA, nuk po e pyet Shkëlzem Berishën për burimin e 830.000 dollarëve. Megjithse faturat janë në zyrat avokatore dhe në zyrat gjyqësore të Floridas e gjykatës supreme të Amerikës, SPAK nuk po eton se në çfarë rrugë i ka çuar Shkëlzem Berisha këto mijëra dollarë në SHBA, sepse në bankat shqiptare nuk ka kryer transferta për çështje gjyqësore të Gërdecit. Kazëra se ja ka dhënë shortaku i Gërdecit Efraim Diveroli, por që të mos mbetet dyshime, të mos quhet shpifje, SPAK e ka detyrim të hetoj veprimet dhe rrugët e transakcioneve financiare të Shkëlzem Berishës lidhur me shpenzimet për proceset gjyqësore të Gërdecit në SHBA. Kreu i PBDN-s Vangel Dule doli sot për të marrë sërish në mbrojtje Fredi Belerin dhe për të denoncuar censin në Imar. Në një deklarat për mediat në kryesinë e kuvendit, Dule deklaroi se nuk ka asnjë ligj që të heqë mandatin e Belerit, pasi ai skadon në vitin 2027, nuk ka afat ligjor që kufizon zotin Beleri që nga momenti që ka shprehur dëshirën për t'u përgjigjur ligjit e kushtetutës. Zoti Beleri nuk ka refuzuar që ta bëj betimin dhe nuk ka dispozit ligjore që e çon procedurën në përfundim mandati. Beleri është i zgjedhur i bashkisë dhe mandati i tij përfundon në 2027, thot Dule. Dalja për mediat Evangel Dules vjen një ditë pasi gjykata e lartë rrëzoi rekurset e Fredi Belerit dhe nga ana tjetër kolegji penal nuk ka pranuar kundërshtitë e Belerit ndaj arrestit në flagrancë dhe për ndryshim të masës së sigurisë arrest në burg. Kreu i PBDN-s denoncoi sipas tij edhe shkeljet që po bëhen në regjistrimin e minoritetit grek në censin 2023. Sipas Dules, anketuesit nuk po bëjnë regjistrimin në tablet, por mbajnë shënim anash. Sipas tij, regjistruesit nuk i pyesin qytetarët për etninë, gjuhën amtare dhe për fen. Një biznesmen në Saran në mënyrë të përsëritur u pyet 3 herë nëse ishte i sigurt se ishte minoritar grek, sepse kishte prona dhe pasuri. Ka një retorik agresive nacionaliste në shumë media duke ngritur kërcënime hipotetike të paqëna, po e shndrojnë procesin në një farsë. Bashkimi Evropian të bëj që mos të dështoj censi 2023 për regjistrimin e minoriteteve fetare, thot Dule. Indeksi global i krimit nxin sërish Shqipërinë. Në këtë raport nënvizohen fuqishëm lidhjet e grupeve kriminale me politikën dhe qeverinë në Shqipëri. Grupet e stilit mafioz ndikojnë në politikë dhe në prokurimet publike në vend, veçanërisht në qytetet ku ata mbajnë një prani të fortë. Ata janë shumë të dhunshëm, por bashkëpunojnë me zyrtarë të korruptuar të policisë dhe gjyqësorit, si dhe me aktorë të huaj, veçanërisht mafien italiane. Në raport ku analizohen aktorët e krimit, thuhet se transformimi dhe qeverisja e vendit pengohet nga korrupsioni, pushteti informal i mbajtur nga grupet e krimit të organizuar dhe nepotizmi politik. Global Initiative for Organized Crime ka publikuar indeksin global të krimit të organizuar 2023.
Indeksi global i krimit organizuar në vlerësimin e tij bazohet në tre element kryesor: shtrirja shkalla dhe ndikimi i 15 tregjeve kriminale, struktura dhe ndikimi i 5 llojeve të aktorëve kriminal, ekzistenca dhe kapaciteti i vendeve për të qenë të qëndrueshëm ndaj krimit organizuar i matur në 12 bloqe ndërtimi të qëndrueshmërisë. Nga opozita që e mban veten si luftëtare pa kompromis kundër të gjitha të këqijave në këtë vend, sidomos regjimit siç e quajnë qeverisjen e socialistëve me në krye Edi Ramën, nuk u shqetësua fare për indeksin global për krimin në Shqipëri. E vetmja që i tha dy fjale që e bën zakonisht sa herë ka raporte ndërkombëtare, deputetja demokrate Jorida Tabaku, kjo e fundit thotë se Shqipëria vjen të ketë të njëjtat problematika me krimin si në vitet e shkuara. Sipas Tabakut, raporti global i krimit organizuar vënë dukje se problemet në Shqipëri vijojnë të jenë trafiku i qenieve njerëzore, trafikimi i narkotikëve e të tjerë. Shqipëria ka shënuar një tjetër rekord negativ në indeksin e krimit me probleme që vazhdojnë të mbeten. Trafiku i qenieve njerëzore, krimi organizuar, vënë tranzit për drogën, influencat kriminale në politik. Në pak fjalë, të njëjtat probleme si për çdo vit, thekson Tabaku. Kjo e fundit bën thirrje që të punohet realisht për zgjidhjen e këtyre problemeve. A mund të fokusohemi jo në numërimin e tyre, por si mund t'i zgjidhim? Të mos bëjmë sikur punojmë për të përmbushur kriteret e BE-s, por të punojmë për të përmirësuar realisht situatën për qytetarët. Kjo do qenë realisht rruga e duhur për të ndërtuar një Shqipëri për qytetarët, thot Tabaku. Kur nuk kanë kaluar as 24 orë nga vrasja në Rrëshen, një tjetër atentat trondit vendin. Në Sukë të Durrësit, 38 vjeçari Fatjon Dervishi mbeti i vrarë pas një sulmi me armë zjarri që u bë në automjetin e tij. Në momentin kur e kanë qelluar, Fatjon Dervishi ishte duke drejtuar makinën dhe bashkë me të në mjet ka qenë edhe një shok i tij. 38 vjeçari është qelluar me armë tip automatike. Dy plumba në trup i kanë dëmtuar fatalisht organet. Personi tjetër nuk është prekur nga plumbat. Sipas dëshmisë së shokut, rezulton se ata kishin qenë në një lokal dhe po ktheheshin për në shtëpi kur janë sulmuar. Në ndim të policisë vendore, janë nisur dy grupe të FNSH-s Tiranë. Shërbimet e policisë kanë ngritur pika kontrolli dhe vijon krehja e zonës. Në deklaratën zyrtare, policia thotë se në komisariat janë shoqëruar 7 persona, përfshirë dhe pasagjerin që ndodhej në makinën e viktimës. Gjithashtu njoftohet se janë sekuestruar të gjitha kamerat e sigurisë me pamje nga aksi rrugor Maminas, Shijak, Sukth, Salmone, aksi që kishte ndjekur viktima. Gjithashtu kontrole të shumta janë kryer në disa banesa si dhe janë kryer verifikime me autoritetet holandeze dhe rezulton se Iriu ishte në hetim për trafikim të lëndëve narkotike. Një ditë pas vrasjes në Rrëshen ku ekzekutua Martin Bardhi në lokalin e tij dhe tre të tjerë u plagosën, janë shoqëruar në komisariatin e Lezhës persona nga Fisi Reçi me Styre Sajmi Reçi dhe jati i tij. Ata dyshohet se kanë lidhje me ekzekutimin e një ditë më parë, por e kanë mohuar përfshirje në atentat. Dyshimet e para janë që ngjarja të ketë ndodhur për shkaqe akmarrje, kjo për shkak të konflikteve mes Fisit Bardhi dhe Reçi. Hetuesit thanë se vllai Martin Bardhit, Pietri, ka qenë i përfshirë në një ngjarje shumë kohë më parë. Në atë kohë ai ishte ushtarak ku dyshohet se ka vrarë një të Fisit Reçi. Bardhi sapo ishte liruar nga qelia e Burgut. Ai ishte lënë në masën e sigurisë detyrim paraqitje pasi në muajin mars u arrestua si një nga autorët e përfshirë në atentatin ndaj Sajmir Reçit në Rrëshen. E kjo ngjarje 6 muaj më parë ka një të përbashkët me vrasjen e djeshme. Datën e krimit, më 26 mars u qëllua ndaj Sajmir Reçit, ndërsa më 26 shtator u vra Martin Bardhi. Partia Demokratike denoncon qeverin për tetëset e Vlorës se po abuzon në kurrizë të taksa paguazve. Zëdhënësja e PD-s Mirela Karabina së bashku me inxhinierin Azmer Dulevic kanë dhënë sot një deklaratë për abuzimet e keshme pronat dhe taksat e qytetarëve për tetëset lundruese në Vlorë. Abuzimi dhe shpërdorimi me pronat dhe taksat e shqiptarëve janë të kudondodhura, siç është rasti që do të denoncojë inxhinieri për tetëset lundruese në Vlorë. Aferat korruptive të kësaj qeverie tashmë të konfirmuara jo vetëm nga hetimet e strukturës së posaçme SPAK, por edhe nga organizma ndërkombëtar dëshmojnë se si metastazat e korrupsionit janë përhapur në çdo inë të pushtetit dhe kostot e këtij korrupsioni galopant i paguajnë qytetarët, thot Karabina, ndërsa inxhinieri Durevic thekson se vendi ynë e ka më lirë të blej energji në bursë se sa të ndezë këto dy tetëse lundruese në Vlorë. Në aeroportin e Kuksit nuk po kryen më fluturime. Kjo mund të konfirmohet qartësisht nga faqa e internetit e vetë këtij aeroporti, ku nisjet dhe mbritjet rezultojnë pas një fluturim si në ditën aktuale edhe për të nesërmen. Kjo është një situatë ekstremisht e ndryshme në raport me aeroportin e Tiranës, ku si efekti turizmit frekuenca e fluturimeve ka qenë tepër e lartë. Teksa ende interesi turistik për vendin mbetet i lartë, mungesa e fluturimeve nga Kuksi tregon se përpara paraqitet sfida e tërheqjes së operatorëve drejt këtij aeroporti, ku më herët kryenin fluturimet Air Albania dhe Wizz Air. Koncesioni për aeroportin e Kuksit, ashtu siç edhe ishte paralajmëruar më herët, duket se nuk po rezulton shumë fizibël.
i dhënë për një afat 35 vjeçar, ky koncesion ka shënuar në vitin 2022 një humbje prej 159 milion lekësh apo rreth 1.5 milion euro. Kjo humbje u rrit me 1.5 herë në raport me humbjen e shënuar në vitin 2021. Sipas të dhënave nga bilancit raportuara nga kompania në qendrën kombëtare të biznesit, të ardhurat nga aktiviteti dytësor i parë ishin 79 milion lekë apo rreth 743 mijë euro. Këto të fundit janë rritur me 1.2 herë në raport me vitin paraardhës 2021. Në fund të këtij viti në vend pritet që të vijë një tjetër operator low cost, por prania e tij është konfirmuar për Tiranën, nga ku do të operojë në disa destinacione, raporton Monitor. Pensionistët e vuajnë rritjen e çmimeve më shumë se sa pjesa tjetër e popullatës, pasi buxheti i tyre mujor është më tepër i përqendruar në blerjen e ushqimeve, që janë shtrenjtuar ndjeshëm se sa të mallrave dhe shërbimeve të tjera të tilla si arsimi dhe argëtimi. Anketa e buxhetit të familjeve tregon se nga shpenzimet totale mujore 41.3% shkuan për ushqime më 2021-shin, kurse për moshat në pension pesha e ushqimeve është 59% e shpenzimeve mujore, sipas matjeve të Instat gjatë periudhës qershor 2022-qershor 2023. Treguesi zyrtar i inflacionit në vendin tonë ishte 6.9%, ndërsa inflacioni i pensionistëve ishte 8.6% ose 1.7% më i lartë se treguesi mesatar. Në shportën e pensionistëve shpenzimet për shërbimet arsimore janë 0, ndërsa për popullatën e përgjithshme janë 3%. Arktimi dhe kultura zënë 1% të shpenzimeve mujore të pensionistëve, ndërsa në mesatarën e popullsisë 2.8%. Të ardhurat nga pensioni për moshën e tretë janë shumë të ulta në vendin tonë. Të dhënat zyrtare nga skemat publike të pensioneve tregojnë se pensioni mesatar në Shqipëri është 39% më i ulët se në rajon këtë vit. Reshjet e kësaj jave kanë dëmtuar prodhimet në shumë zona të vendit. Banorët e fshatit Burimas në bashkinë Maliq kanë falimentuar. Ditën e sotme fermerët e kësaj zone kanë dalë në protest për humbjen e prodhimit dhe dëmin e madh që i ka sjell breshri. Ata bëjnë thirrje për ndihmën e ministrisë, që në këto 3 vite sipas tyre nuk i është gjendur në asnjë formë. Fermerët thonë se kanë humbur 60% të prodhimit dhe se ndodhen në një situatë të vështirë. Nëse edhe këtë vit nuk do të kemi mbështetjen e qeverisë, se vetmja rrugë që na mbetet është largimi nga vendi, deklarojnë fermerët. Për lajmet e fundit nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut, rajoni, Europa dhe bota, kudo ku jetojnë shqiptar, rruga juaj e informimit tani bëhet më e thjeshtë dhe e shpejtë përmes teknologjisë së fundit. Platforma jonë mediatike vjen tani përmes aplikacionit Pamfleti. Shkarko aplikacionin Pamfleti në App Store për pajisjet iPhone dhe në Google Play për Android, dhe ti do të bëhesh njeriu më informuar i momentit. Pamfleti. Media juaj.